Uji ftoht në Tepelen është një nga zonat me peizazhin më të veçantë në qarkun e Gjirokastrës. Me burime të shumta, ujra është pastër dhe të ftoht, prej nga ka marrë dhe emrin. Në këtë ditë të nxehtë vere, ky destinacion është kthyer në një pikë mjaft të frekuentuar nga turistët e huaj. Zhurma e ujit dhe arlisja e bimësisë së dendur e kanë kthyer këtë vend në një stacion pushimi tepër të dëshiruar, jo vetëm për udhëtarët, por edhe turistët që vijnë nga larg. USA. Vin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jam pjesë e një grupi ciklistësh që kemi ndërmarrë një tur. Ciklizmi për mua është adrenalin dhe Shqipëria i plotson kushtet në mënyrë të favorshme. Vendi juaj më pëlqen shumë. I am from Czech Republic. I live in Prague. Vin nga Republika Çeke. Shqipëria ka vende të admirueshme dhe një ndër to është këtu ku ndodhemi në këto momente. Është fantastike kjo zonë, me sa kam djeni dhe më kanë thënë se ka burime dhe ujtë të freskët e të kristalt. Lumi në Kravjosa është dhe parkomtar, i e bukuri këti vëndi. Unë jam cikliste dhe vin nga Franca, kemi nisur një tur në të gjithë vendin për një javë resht. U iftot është një vend shumë i bukur dhe i këndshëm. Na pëlqen shumë, ja vlen që të bësh pushime në këtë zonë piktoreske. Pika turistike ujë të ftohtë ndodhet 8 km në jug të qytetit të Tepelenës. Ekosistemi i pasur i parkut natyror e bën zonën të rejse si një nga më të veçanta, duke lënë padyshim bresa tek çdo pushues.